Zemra e smutë është ajo zemër e cila shumë frikësohet nëse sprovohet me sprova të dynjas. Me bo dikush, me i thonë se kanë me të bo kështu, kanë me të bo ashtu, zemra e smutë, që s'ka iman të fort, ajo ju nxihet dynjoja, krejt, rrash, marova, shkova, o, kuku, o, o, u, i, o, se maron ai, tutë e madhe. Ama me Zotin i ke prish punë, nashmë, na i fal, Allah, na i fal. Veç mos të prishem me qymet. Veç me njerëz mos të prishna. Ky çka po thot? Më Zoti kështu çka po thot? Por e le Zotin ky mos po prishet me mua. Kjo zemër e smut, e cila i friksohet robërve mëkatar ma shumë se sa që i friksohet Allahu Teala dhe e, lidhja ndaj dynjas, dashnia e madhe ndaj dynjas dhe ftofja prej ahiretit. Ton ditën punon, S'ka vakt për namaz. O vlla, namazin e drekës e ke pas, s'kemi vakt, o, se puna o ibadet. Duhet me punu, o, me rujt grun e fmine, s'pet mu vakti, s'pet myshteri.